Po, ideja ishte krizë spontane edhe erdhi si rezultati dëshpërimit tim personal, por edhe qytetarëve të Kosovës, sidomos atyre të Prishtinës, për shkak të lëvizjes së madhe që po shkaktohet në komunikacionin e Prishtinës. Ne e dim që nisma për miratimin e draft ligjit për qytetin e Prishtinës daton që nga shpallja e pavarësisë, dhe ne po ashtu e dim që kjo është si rezultat i mungesës së vullnetit politik për të shtyrë përpara proceset të cilat janë në interesin qytetar. Normalisht që shoqëria civile ekziston për ta mbushur boshllëkën në mes të partive politike dhe qytetarëve, dhe të njëjtën kohë jemi duke u përballur me një fenomen të tipit perinoti tres ndek djali. Pra kjo doktrinë politike primitive është duke shkaktuar të lashë shumë të maja për jetën e qytetarëve Kosovës. Si rezultat, kjo njëtë ka të qëllimi fundamental i kësaj njësme është që të bëhet jehon si dhe presjan ndaj institucione përkatëse për të realizuar kërkesat legjitimit të qytetarëve si që janë në nënshkrimi i garancisë së fondit nga ana e Ministrisë së Financave për kredin për autobuzat lokal, si dhe miratimi i ligjit për Prishtinën. Është prit me mjaft entuziazëm, mendoj që qytetarët janë për një moment të lodhur nga politika publike që janë nacionale, përtej nacionale, qytetarët e Kosovës po dëshirojnë politika publike të cilat në mënyrë të drejtë për drejtë ja u përmisojnë jetën qytetarëve. Unë nuk jam, ku me ditë sa, njëri publik, dhe vetë fakti që ky status ka bërë jehon kaq të madhe, tregon që qytetarët po ndjen jashtëzakonisht të lodhur nga lojrat e partive politike për interesat të tyre politike dhe po dëshirojnë që gjërat të ecin më shpejt. Mendoj që nga abonuesit në status kom pas që nuk ka dallime politike partijake sa i përket këtyre çështjeve. Qytetarët kanë qartë që partitë politike janë duke i shfrytzuar ata për përfitime politike, dhe të njëjtën kohë qytetarët po ndihen janë ashkaluar, prandaj mendoj që nuk ka patur dallime partijake sa i përket kësaj kauze. Këtu kom pasur në përkraje edhe prej aktivistëve të PDK-s, LDK-s, të vetëvendosjes, edhe nga çdo qytetar tjetër i cili po e shet që si rezultat i mungesës së këtyre dy çështjeve, jeta e tyre çdo ditë më shumë po vështirësohet dhe nuk është duke u përmirësuar. Kur do të fillojë? Nuk e di datën sakt, mirë po shumë shpejt, kjo nismë do të shkojë deri në fund. Pra kjo nismë nuk do të mbaroj vetëm në Facebook. Statusi ka qenë hapi po artë, ashtë do të filloj me hapa tjerë për cilat do të njoftojmë me ku. Mendoj që presioni gjithmonë ndaj institucioneve, ndaj pushtetit të gjithmonë dobiprorës. Ne këtë do të realizojmë, tash a do të arrim ja realizua, do t'ja arrim, këta do t'ja lojmë kohës. Qka është në rëndësi për ne është që të organizohemi, të mobilizohemi dhe të bëjmë presionin e duhur, të bëjmë jehonin e duhur në mënyrë që edhe akterët ndërkombëtarë që në Kosovë të fokusohen në këto dy çështje bashkë me qytetarët e tjerë në mënyrë që institucionet tona të performojnë dhe të i rregullojnë këto probleme.